nuk janë thjesht tolla ose nuk janë fondet cilat i mbulon qeveria. Këto na faturohen ne. Nëse Bosna, Kroacia, Shqipnia, Serbia bëhen pjesë e gazifikimit, Kosova mbetet jashtë, cili është rreziku strategjik? Dëmi ekonomik është se ne do të vazhdojmë sërish të shpenzojmë 259 milion euro siç kemi shpenzuar vitin e kaluar për import të energjisë, domethënë edhe më shumë, edhe ta kemi qartë. Ky 259 milion euro, 141 në vit më herët, pra në vitin 2024, këto nuk janë thjesht tolla ose nuk janë fondet cilat i mbulon qeveria. Këto na faturohen ne, domethënë u faturohen konsumatorëve anvisri dhe konsumatorëve biznese kurdo që bëhet rishikimi i tarifave ose shtyrdimi i kërkesave cilët kompanitë furnitore i paraqesin pranë zyrës rregullatore të energjisë. Domethënë po flasim për një shpenzim cilin e bëjmë ne. Domethënë nëse ndiqen këto trendet e rritjes ose shtrëngtimit të burimeve të energjisë, 141 në vitin 2024, sa aty diku nëse ka mbajtur më mirë, 259 në vitin 2025, mund të flasim fare lehtë për 300 milion euro në vitin 2026, edhe më shumë besa për shkak të luftës ndërmjet, domethënë në lindjen mesme me Iranin, edhe të gjitha lëvizjeve në çmimin e energjentëve cilët kanë ndodhur përgjatë kësaj periudhe. Është vështirë për momentin ta masim në saktësi, por megjithatë mund t'japim një parashikim se sa mund të jetë koste. Ta lëmë sërish aspektin ekonomik. Do të thonë aspekti strategjik, aspekti i përmbylljes së Kosovës si historie, do të thonë si një shtet i cili nuk arrin që të sigurojë njëjtë e plota të gjitha shteteve anëtare të Organizatës Kombeve të Bashkuara. Ky është problemi më i madh. Nëse kemi ndalë të pjesa veçantë, po do mu kthy edhe një herë te çështja e gazifikimit, refuzimit, çmimet dhe po duhet edhe pse jeni përfaqësuesi një organizate të pamarrën. Nëse Bosna, Kroacia, Shqipnia, Serbia bëhen pjesë e gazifikimit, Kosova mbetet jashtë, cili është rreziku strategjik? Rreziku, do të thonë rrezik, po tash jo domosdoshmërisht për shkak të vendimit, do të thonë se thashun po bëhen shumë vendime refuzuese, do të thonë, po megjithatë Kosova do të vonohet në rrugën e saj të integrimit në Bashkimin Evropian. Ora mos bëhemi edhe ne pengesë së shteteve tjera, s'po atyre që kanë avancuar më shumë në këtë rrugtimin e integrimit, siç është rasti me Shqipërinë dhe Malin e Zi, edhe natyrisht mos bëhemi pengesë edhe shteteve të tjera, po sërish, domethënë raporti unik, raporti i veçantë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të vihet në pikpyetje fare lehtë. Edhe këtu është ai, domethënë dilema më e madhe se pse qeveria aktuale e Kosovës domethënë refuzon një projekt të tillë i cili ose një kërkesë të tillë, siç e thash, parashtrohet goxha qartë nga përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne kemi shumë plane domethënë të mëdha ose shumë synime të mëdha të cilat synojmë të realizojmë e pa një partner, domethënë siç është treguar historikisht, pa një aleat siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i kemi goxha vështirë që ti realizojmë. Por një rrezik tjetër jashtë strategjik, domethënë është që rritja e kostos së energjisë për bizneset e Kosovës mund t'i nxjisë ato që pastaj të shkojnë në këto vende të tjera, të cilat ofrojnë burime më të lira, burime më stabile të furnizimit me energji elektrike. Kuksi është sa është 100 kilometra prej Prishtinës, domethënë më njëherë kufiri për te Vërmicës, një pjesë e madhe e bizneseve prodhuese, të cilët janë edhe konsumatorët më të mëdhenj të energjisë, mund zhvendosen fare lehtë në Kuks, nëse jo në Shkup. Në Kuks, nëse jo në Shkup. Edhe prej aty mos gasifikimi i Kosovës, korporatat kryesore mundin të misioni pikën më të afër kufitare me Shqipërinë edhe Maqedoninë. 6 miliardë euro po i investon parashihen që të jetë kosto e këtij investimit në Shqipëri, domethënë në terminalin e Vlorës. Po flasim për një impjant energjetik me kapacitet goxha të madh, i cili pastaj mund ta rregullojë një pjesë madhe të problemit që Shqipëria mund ta ketë në sezonat caktuara për gjatë vitit. Me energjisë, gjatë sezonit.